Ajo ishte super, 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 super kompliment. E dyta po flas me Mateon. Kompliment, pjesa e haremit të mirë është kompliment. Gruaja e perandorit. Të intimidoj femrat. Po pra, kështu që... Vazhdoni prapë me intimidime të gjera. Kështu kam marrë te ti, mirë, ti më ke prit mu keq. Pastaj direkt nga këtu aty, unë ndërhyva te një gjë e Kristit. Gabimi jot. Ky dje apo pardje tha ky jashtë, Miri me Selin mezi po presin dal jashtë, tha, të bëjnë ai gjë të dy bashkë. Me Selin? Ky kur tha, dje apo pardje? Me ty? Kur? Më çka ka qenë po, mbas Mirë me Selinin, tha mezi po presin, tha. Po, po. Kur? Mezi po presin, tha mirë me Selinin. Kur? Po, po. Me ty? Kur? A je mirë, a je mirë. Me ty? Doli skema. Kur? Ju të dy me zor Me pritin me zor po pres për me punu me ty? Jo, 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 mirë me Selinin. Me bën ai gjë që s'e keni bërë këtu brenda. Po, mirë me Selinin, me zor po presim, po. Ah, do më thënë. Normal. Do takohem këto për la kafeto. Kështu e ke respektin për këtë. Kafeta, bravo. Eh? Jo, jo, nuk e tham dera ime është e hapur për kafe të radio. Jo, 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 një sekond, një sekond. Një sekond, ti ke. O mirë, po ndërhyjmë po. Me qetë jena, jena qetë. Ka ju të dy me zë po prisni jashtë të bëni gjë që s'keni bërë. Bravo, dhe unë thash jo. O gënjeshtar. Edhe unë thash jo. Po. Po thani, po themi çka ka thënë ky. A më mirë se po më shef, thash, pas kam thënë... Po e kupton me çfarë konteksti ta ka thënë, më? Po pse se di unë? Ah, okej, e mirë. Thash jo. Jo, se del pastaj çapa. A ma më që thash jo. Se konfirmove. Kam thënë jo atje kur e kam thënë jashtë. Po mirë, po s'bën sens thush, si çfarë pret thush, po. Po mirë, pas se po na boni sigur. Aha. Unë shkoj nga kjo, unë shkoj tek ajo e radios që tha, unë tha flas në çdo moment e ka derën e hapur. Ky do me thënë denigrimin e femrave. Patjetër që do flasim me ty jashtë. Shajtjen e gjitha me radhë, dhe edhe ti, edhe ti, për të arritur qëllimet e mia thotë, ajo goca, ajo goca që bën sikur jo s'bëhet llaf dhe pastaj ndryshon mendje kur del jashtë. Se ky është plani jot që në fillim. Se kemi u taku me Mirin, ajo s'bahet llaf. Më beso, që jeta ime aty jashtë është aq në rregull, aq plot, sa që kujt ja, kujt ja jap një vend të ri, ja jap se duhet ta meritoj. Nuk i rri unë me njerëz që nuk e meritojnë vendin në jetën time. Se ke deklaru, e di. Ke deklaru se me Se vin këtu shesin fytyrë. Ke deklaru. S'po na Po ky tani, ky tani. Më beso, më beso. Se po i rrin afër.